Por shteti nuk merr përsipër për asgjë. Çfarë nuk kuptoni kur thoni shteti nuk merr përsipër asgjë kur flasim për institucionin e familjes dhe sindromat endemike që shohim brenda tij? Po, këtë kam parasysh. Më fal. Kemi kontingjente të tëra grash me probleme të mëdha sociale, të divorcuara, me bashkëshortë të vdekur. Kemi? Çfarë merr përsipër shteti për këto gra? A duhet të ketë shteti një sektor publik ku të punësojnë këto gra? Ne këto gra detyrohen të shkojnë të punojnë në plantacionet e kanabisit, për mua është fajtore shoqëria, jo këto gratë, të janë viktima. Pra, do të ketë masa në sfond, të forta në sfond. Kjo grua ka këte probleme sociale, kësa i gruje i caktot një punë, e cilë është në pronësi të bashkisë, se them të të private në mene këtë grua, bashkia caktot me kritere, futën në punë, me pak të cilat të mund të jetojnë fëmije, të jetojnë këto. Pra, trajtimi këtyre kategorive vulnerabël. Është shumë e rëndësishme. Kjo është kryesorja. Duhet të kesh parasysh një gjë, del nga shtëpia. Më fal, çfarë garanci e ke? Asnjë garanci, pra zgjë. Fillon procesin demokratike. Unë kisha marrë shkollë me medaljetar dhe është rregull botëror, në çdo formë regjimi, edhe në kohën e nazizmit, fashizmit, komunizmit, kur marrë shkollë me medaljetar, të mbajnë në punë në fakultet. Më hodhën rrugë, pa ndonë në qëllëveri. Pa, kundështimi është do të radit. Që shoqëria ka nevoj për masa sociale, jo njëri që është abuzus, është loj gjëra bën pasurohet, shken me këmë të tjerët, ka masa sociale. Duhet pa tjetë shoqëria, duhet të taksoj, të detyroj njerëzit, që të mos sillen si duan në pronën e tyre, si ku kanë gjithë shoqërinë pronë. E që ndoshta do të reduktonin këtë panoramën abuzive që ne kemi nduar sot. Juli, profesori, më kujtoj...